Kryeministri i Kosovës Sashim Thaçi do të qëndroj sot për një vizit zyrtare në Tiranë, ku do të pritet në një takim nga Kryeministrin e ikjes Sali Berisha. Zyra e shtypit e Kryeministrit Berisha njofton se pas takimit do të ketë edhe një prononcim për shtyp të dy kryeministrave. Gjatë qëndrimit në Tiranë, Hashim Thaçi do të zhvillojë takime edhe me presidentin shqiptar Bojan Ishani, me Kryeministrin e Ardhshëm Edi Rama, me kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe njëkohësisht kryetari i Ardhshëm i Kuvendit të Shqipërisë Ilir Meta, si dhe me kryetarin e Partisë Demokratike njëherësh dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha. Temë kryesore të gjitha takimeve do të jetë thellimi i moteshimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe bashkëpunimi në kuadër të procesit të integrimeve europiane.